Po fillim e prezentu kandidatët që janë për kuvend komunal prej kësaj lagje, sa fëmi shkushkojmë në përtakime në lagje, i prezentojmë edhe kandidat. Po filloj prej kësaj ane, Berat Lahu, inxhinieri cili është pashtu dhe kryetari që andës levizve të ndosi për krejt Prishtinën, Edona Bajsinca, ma mërmenja që e njëhni shumica për juve këtu më nërë, përsëresh Amine Vere Plana, arsintarë, më një koncert më zonë përsëresh, dhe regjisori jeton Budima, pra të cilët kam pranuar që kem pjesë e listës së levizve të vendosje për këtë lagje, për kuvendin komunal që t'i përfaqësojnë interesat e kësaj lagje dhe natyrisht për shkak të tërkatësisë tyre profesionale. Arsyeja pse po shkojmë këtu takime lagje me lagje, që po mundohem me diskutu me qytetarë, është që ta prezantojmë pak idenë se si na e konceptojmë një lagje dhe natyrisht i marrim edhe kërkesat e juja, pyetjet e juja dhe prioritetet të cilat kjo lagje i ka, në mënyrë që të merremi me zgjidhje të problemeve. Pra mos të flasim vetëm integrime euroatlantike, pra po flasim për gjana vizione, integrime euroatlantike, ndërsa nuk po merremi me problemet ma bazike. Zgjidhjet komunale janë për me u marrë me problemet themelore të cilat i kanë sot qytetarët kudo që jetojnë në Prishtinë. Dhe e kena njës këtë punë, jo prej, me thonë, ka dale, hajde të këshyrim qa është keq edhe po fillojmë me kritiku, po kena fillu me këshyrë qysh i shkon një lagje normale, edhe ma ne me pa që anë mungon neve për qasoj lagje normale. Kur po thëmë lagje normale, nuk po thëmë me pas tash bazeje në këto e, do me thonë, gjanat të cilat mure mu konsideru pak si luks, po qka pritët normalisht në vitin 2013 në një qytet që pretendon më konë kërë qytet i një shteti evropian. Dhe kena bo një listë të modelit lagjës, që e shini këtu, për ta parë se qka e në të gjana. Dhe fillojmë me gjanë ma banale. Na presim që në vitin 2013 një lagje me pas uj. 24 orë. Uj kam pasë romak, 24 orë. S'kam pasë asërym, po e kanë gjithë sistemin me që ujin prej lumit dhere të qyteti ku i kam pas. Kam pas ujat her. Sot po e ledzëj në gazet një reklam që dikush po shet banesa, edhe tu e reklamu banesën, po thot banesa në këtë lagjët Prishtinës, reklama thot 24 orë uj. Reklama për banesën, po thot që kam e pas 24 orë uj. Kjo është e patolerushme. Do me thonë, që se nisëm prej modelit lagjës, që ka me pas 24 orë uj, me thonë, atëherë duhet shofim se që mos të bojmë që qytetarët ta kenë këtë uj. Dhe nuk kemi shumë ekspert ujt në Prishtinë, po ata që i kemë, i kemi taku njën nga njën. Inxhinierat e ujt që i din këtë problematikë. Edhe ata më tregojnë mua dhe ekipit të levizme dhe ndosë, thotë Prishtina i prodhën 1400 litra uj në sekundë. Që i bjen se i prodhojnë atikun 120 milion litra uj në dit. Që i bjen që i prodhojnë 300 litra uj për person në dit. Që se jeni një lagje, një shpi me 4 persona, do me thonë që na prodhojnë 1200 litra uj për një familje të tjilë. A dini që do me thonë mi shpenzu 1200 litra uj në dit për një familje 4 antash. Do të mulla se cili për tyne 2 her, gjatë ditës, mi pi se cili për tyne 6 litra uj, me përdor toaletin ka 5 herë se cili për tyne dhe prap nuk e mri 1200 litra ujë. Që si ju ka ardhë fatura e rymës në shpe dhe kini pagu 10 euro për ujë, ju do me thoni kini shpenzu dikon 18.000 litra ujë në muj, që do të thëti kini shpenzu 100 litra për person në ditë. Ku po shkojnë ato 200 litra? 300 për prodhojna, 100 për shpenzojkan, 200 po hupin dikon. Do me thoni problemi Prishtinës nuk ko që s'ka vadovë si ujë, apo s'ka batlava. Problemi Prishtinës është që uji po na hub në rjet. Uji po na hub në kyçe ilegale. Uji po na hub në përgjithësi mos faturim të ujit, domethënë diku 55% e ujit na humbet. Dhe nëse dikush jam syn mi azhjet këtë problemi, na mundemi që brenda 24 muajve me pas problemin e ujit të zgjidhur. Nuk bën mua shef mas asaj s'kena kompetenca. S'ka ma keq. Qëse s'pas ke kompetenca, leja të farpune mos falë. Por qëse nuk ka problem më të madhë sot për qytetarin
e Prishtinës se sa uji, atër na do të bëjmë që mos bëjmë krejt bashkët, krejt eksperta që i keni, krejt prioritetet e buxhetit mishti me zjedh problemin e ujit dhe me pas uj. Është normale me prit në vitin 2013 me pas uj 24 orë ditë. E jo me menu, si një shok që më tha, kur po mjen uj natë, më tha po më do këtë vetja si në hotel. Para me nana u ka bo luks uji që më të do këtë vetja si në hotel. Dhe kështu vazhdojnë kjo listë. Me gjonat ma normale. Na presim që një lagje me pas një qerdhe. Qerdhe për çdo 2500 banor është standardi evropian. Po hajde se pas këm për 2500 banor. Pa është normale që krejt Ardhania me pas një qerdhe publike e i ka dikon gati 45.000 banor. Qysh presim na që një non mësme, në më thonë, me shkum pun e mësme pas zgjidhin e qerdhe. Nuk zgjidhet krejt me qerdhe private. Sepse dikush punon për 300 euro rog, dikush punon për 400 euro rog, e qerdhe i kushton 160 euro. Ma mirë po thot pelo punën, pe këshyri fmin, edhe nuk zhvillohet as profesionalisht dhe detyrohet me e bo një pun prej zorit. Sa dhët me pas shkolla, sa dhët me pas shtëpit shëndetit, tre këto i kemi para pa në këtë list. Po foli pak për problematikën, ato që kam kanë tregu, për lagjën e Dardanis, që i kam dëgju, edhe pse lagja Dardani përfshin këtu shumë. Por sonte po flasim dashta për specifikat e kësaj pjese të lagjës Dardania, me gjithë faktin që po e them, unë do ta përfundoj shpejt dhe do t'ju dëgjoj juve bashkë me ekipin që shohim cilat janë pyetjet, cilat janë kërkesat dhe drenga që i keni. Për shembull, ne kemi këtë rastin që dy persona tash vetë sonte ma përmendën rastin e parkingut të banesa dhe Dardania që këtu ka pas probleme edhe me bibliotekën që pëndërtohet, po edhe me shkollën. Ka problem me platon e kurizit e cila është po thuj se rezik është me hec në qëfë se nuk i e shumë i kujdeshëm e po sa qërështë tash vjen edhe periuda e dimit dhe është edhe ma problematike. Problem është 50 metra i keni 4-5 pastore 50 metra për shkollës. Kjo me standarde asojnë as që vaptore nuk bën me pas 50 metra për shkollës ku fëmijët e kalojnë rrugën, e lemo pastore ku fëmijët në pauz të shkollës shkojnë e shtinë na i tiket në rrugët. Këto ndodhin në qytetin tonë. Dhe këto janë gjonat të cilat ne duhet t'i regulojnë. Këto janë gjonat të cilat çdo lagje i prek, çdo banor, çdo qytetar që jeton kudo në Prishtinë, i prek që të përmirësohet kjo. Por tu atja u tregoj pa konceptin tonë i cili ndryshon prej asoj qka ju pritni. Një politikan sot ka kriju marrëdhënie klienteliste me qytetarët. Që do të thotë se qytetarët i thojnë, na po ta vojmë ty votën, ti janë aneve që të rrugë, përsa mu i po na e ndrejsh këtë rrugë, edhe ma ne po kryohet një marrëdhënie që po thuj se është kjo një farë pazari, allë është zhvërësh që për një votë pebojmë këta po pebojmë ato. Nuk është kjo koncepti jonë. Koncepti jonë është që ta fuqizojmë bashkësinë lokale dhe vendimarrjen në lagje. Demokracia, shteti, shërbimet forcohen prej poshtit nalt, jo prej naltit poshtit. Do me thonë që se kemi një bashkësi lokale të fuqishme këto, e cila i adresën, i merë problemet e qytetarës se jepse jenë banorët këtuvit, dhe në atë mënyrë i adresën, atër kryetari komunës kuvendi komunal janë vetëm shërbys të asaj lagje. Dhe kjo është koncepti që du të zhvillojmë. Politikani është shërptor i qytetarit. Jo qytetari shërptor i politikanit, i cili do me thonë e ka që atë farë marrëdhënjën klienteliste. Po flasim për gjanat të cilat duhet të ndryshon. Dhe ndryshimi anis prej lagjes. Jo prej nivellit të parlamentit, po ndryshimi anis lagje më lagje. Qytetarët e organizumë, që i diskutojnë problemet e veta, edhe thojnë kjo është e papranushme. Është e papranushme me pas pastore 20 metra për i lagjës. Po të mblidhe i lagja në bashkësi lokale, dhe ti thosht e komunës, se kjo është e papranushme, komuna është e detyrume, me i thonë që 20 metra prej shkollës nuk ka pastore. Në qëfë se problemi është parkingu, sepse banorët, jo ata që po vinë prej jashtë dhe po dojmë i parku kjeret aty. Po panorët këtu nuk kanë ku me parku kerin, ajo është problemi lagjës. Lagja e ngritë si prioritet, lagja e tërgën komunë, komunë është dhe të rume mu përgjishë. Unë e po e thëmë që mu më kanë dodhë, si kur besej dhe shumë juve me që një kërkes në komunë për në një gjë. Nuk komarë përgjishën kërkesën ti.
komuna është e detyrume që brenda 30 ditve me u përgjigjë. Kjo gjë bëhet shumë lehtë, nuk vyen as 10.000 euro buxhet, as 50.000 euro, kjo bëhet vetëm me punë dhe përkushtim, në qoftë se i adresojmë këto kërkesat lagje. Prandaj, pa e zgjatë, kisha me thonë që koncepti jonë është ta përftyrojmë lagjen se si duhet të duket. Cilat janë ato gjana të cilat ju i konsideroni si jënë normale dhe duhet me i prit ato prej komunës. Ta organizojmë bashkësinë lokale këtu në Dardani, ku qytetarët do t'i adresojmë problemet. Dhe në bashkëpunim me komunën, të fillojnë dhe të adresojnë këto probleme një nga një. Nuk është filozofi, nuk është shkencë e cila na vynë me kry shkolla e shkolla për me i përfundu, jënë gjanat matë thjeshtat të cilat, fatkeqësisht, Dardania njëherë i ka pas, e mo nuk i ka. Dardania ka qenë lagje normale. Dardania ka qenë e ndërtume me plan urbanistik. Dardania ka qenë e ndërtume me standarde. Por në kohën kur ka hupë regulli ligji, dhe bohën ndërtime që janë pa plan, atër humbe dhe koncepti i shërbimeve publike, humbe dhe koncepti i komunës dhe i organizimit qytetarë. Pa marë parasysh kush heziton, kush do të fitoj në këto zgjedhje. Ajo që duhet të ndodhë në këtë lagje është organizimi qytetar. Nuk ka tjetër mënyrë. Vetëm kur bëhemi bashk, mund të adryshojmë gjendjen edhe në lagjen tonë, edhe në qytetin tonë, edhe në shtetin tonë. Unë mendoj se këtë po pajtohemi kur flasim me secilin qytetar se kjo gjendje momentalisht është e papranueshme dhe nuk duhet ta lejojmë dhe nuk duhet ta tolerojmë më. Me këtë po pres që t'ja u jap rastin juve që të folni lirisht, të tregoni se cilat janë problemet e lagjës, të propozoni edhe zgjidhje, ose edhe të na drejtoni kërkesa dhe kritika, apo gjanat të cilat ju mendoni se janë të rëndësishme për lagjën për cilën jemi këtu duke diskutuar sot. Për me ilustru me shembull konkret që me bëtë besush me ato që ka pothojnë, edhe me paraftyru ma mi se si duket kjo, e keni shembullin të qerë dhe këtu ku pëndërtojt një objekt. Dardania ndër lagjet e pakta të Prishtinës, përfshin është edhe Bregun e Diellit edhe Olpionën, është lagje që ka plan urbanistik dhe është e përfunduar në aspektin e ndërtimit. Para disa muajve ka filluar të ndërtohet një objekt afër ngrohtorës, afër qellës së fëmijëve dhe ne si pikë Dardanisë, si pikë vendosur në Dardani, kemi reaguar, kemi thënë se si është e mundshme që në një lagje ku ka plan urbanistik, është ndërtu me gjithsesi, komplet, mund shohet leje ndërtimi për një objekt, asë më shumë duke rezikua dhe jetën e fëmijive që frekuentojnë atë qerdhe, duke mos marrë mos të sigurisë gjatë ndërtimit. Arsyetimi komunës edhe i pronarit të ndërtesës që ndërtoj aty, ishte që ne kemi një vendim gjykate. Punë e parë, nuk mund me pos vendim gjykate që rrezikon jetën e fëmijëve. Është absurde që thuhet që kemi një vendim gjykate dhe me këtë vendim tashmë bëj çfarë duhet dhe rrezikoj duke marrë edhe një pjesë të trullit, të oborrit të qellës. Dhe e dyta, mirë që ka vendim gjykate që nga pronë private ajo. Po Dardania ka një plan urbanistik dhe në këtë plan urbanistik nuk parashihet që ato të ndërtohet në objekt shtesë, për shkak që është hapësirë gjegror për objektet përreth. Ajo mund të njëhet si pronë private, po nuk mund lejohet të ndërtohet aty tash një objekt tjetër, i cili e para i mbyll tërësisht dritën qellës së fëmijëve, e dyta pengon rrugën dhe ka shumtuar edhe lagjën përgjithësi. Shembulli se si është uzurpuar kjo pjesë edhe reagimi i pikës vetëvendosjes në Dardani tregon dy gjëra. E para që vetëvendosja ka reaguar atëherë kur s'ka pas zgjedhje, është marrë me problemet e lagjës, dhe atëherë kur s'ka pas interes të votës edhe të fushatës zgjedhore, por thjesht kur është cenu interesi i neve si qytetarë të Dardanisë. Dhe e dyta tregon një element shumë të rëndësishëm për këtë pushtet, pa aftësi personale të Isa Mustafës dhe të ti pushteti për mu përball me ndërtues që e quajnë veten të fuqishëm, që prapa vete kanë politikan një subjekte tjetër. Kjo shembull, asma shumë lagja matini, e tregon këtë lloj paftësie dhe unë personalisht nuk më i besoj që ky pushtet nesër do më zgjidh problemet e mia sa që përballem me njerëz të tillë. E kem ngrit shqetësimin përkundër kërcënimeve dhe paralajmërimeve se po të merreni me këtë problem do të psoni privatisht, dhe këto shqetësime dhe këto probleme dhe këtë përballje
me këta njerëz që veten e quajnë foqeshëm dhe uzurpojnë pronën tonë, hapësirën tonë të jetesës, do ta bëjmë edhe nesër edhe si pushtet komunal. Nuk mund t'ju them që beson tani tash se ne do të merremi me vërtetën këto, po përdorni këto shembuj, një reagimet tona të shpeshta si për çështjen e ngrohtorës, si të pastoreve, si të uzurpimit pronës publike, dhe dy shembuj se si komuna lejon që përkundër një plani ekzistues të ndërtohet në një hapësirë që është e përfunduar, as më shumë të rrezikohet jeta e fëmijëve në qendrën që na ka bërë vet. Por mendimin tam është problem shumë i madh lidhë me shtëpinë e shëndetit që është këtu. Punëtorët aty kanë çështje shumë ignorante ndaj pacientave ku 10 minuta para pauzës ose 15 me njerë marrin atë qëndrimin jo pauza edhe nuk i këshyrin mo pacientat. U mërë dhe rasti para 2 jave që ashtu diçka kesh isha ja i aksidentum edhe më vyke një odzim për me shku në QKUK. Ishte rrët 20 minuta para pauzës a nuk e mërën para sushis edhe u bona viktime një ignorancë e shumë tronë të cilën vis ma përplas këtë derën para ftyrës a ma bëshë një jena në pauz faktë kështë për pauz kështë ku e që kjo përmenimin të më një problem shumë i madhë ignorancës ndaj pacienta ku vim mu përmirësu shumë që me pas ku mu drejtu për shkosë tona shëndetësore që ta i të shumë. Po e thamë shkurt se kjo tash efekti asaj mos punës vjen edhe prej naltit, pak e shkon te poshtë. Kur e kini deputet që nuk shkon në mbledhjet kuvendit e paguhet 2000 euro për atë rrugë, e është i zgjedhur në ka detyrë, kur e sheh që ministrat janë të papërgjithshëm, kur e sheh që nuk funksionon ligji dhe rregulli në komunë, atëherë çka e pengon edhe një punëtor të shëndetësisë që më shku 20 minuta më herët. Unë nuk e fajsoj në çfarë nivel pa fillu që të zbatohet regulli dhe ligji në gjitha aspektet. Pra të kërkojmë përgjithësi prej njën i tjetrit për ta përmirësu lagjën e pastaj kërkojmë përgjithësi edhe prej atyne që e kanë detyru. Në përthem që kjo është problem dhe duhet të adresohet, por prapë se prapë fillon me shembuj të tjerë, pra duhet të vijet regulli rendi në mënyrë që të kërkojmë përgjithësi prej të gjithve për punën që e kanë bo. Shumica e njerëzve këta e shohin se na e kemi instalu në vitin 2002 kemi ligjin për mjekësi familjare që nuk o zbatu kur. Kjo shtëpia e shëndetit, kjo e ka dhe një efekt, e ka dhe një detyrë të emergjensës, por shtëpia e shëndetit që është një lagje i shërben banor të asaj lagje. Dhe këto duhet më bo zonimi, për shembull që nuk o zbo kur në atë nivel që të dihet qytetarët e kësaj lagje cilë duhet t'i shërben. Pra është problem, por duhet adresohet edhe në nivel më të lartë në aspektin që të gjithë të respektojmë rregullin, rendin, ligjin dhe atëherë do të funksionojë edhe kjo. Unë e them se shumë shpejt do të kthehemi, do ta bëjmë herën tjetër mrena. Natyrisht kjo nuk është tubimi as i parë që kemi pasur deri tani, po as i fundit. Ne shpresojmë se shumë shpejt shihemi prapë të diskutojmë edhe matutje të problemeve që kemi. Faleminderit që i shqetësonte me ne.